Mirëmëngjes, jemi rikthyer në studio. Hello. Po, jemi shumë të lumtur që ne jam bashkuar disa njerëz teknologjik. Që pastaj jo kemi dëgjuar inteligjenca artificiale, teknologjia na është futur në palc, po ja që është futur dhe në Shqipëri. Mirë. Ne vendosëm që të bëjmë edhe një ngjarje në lidhje me këto gjëra, që të sqarojmë tamam se si funksionojnë. Për këtë kemi të ftuar Enejda Sheku dhe Gerti Boshnjaku. Mirëmëngjes. Tani kemi Iceberg Communication dhe Exhibition nga Enejda dhe Gerti, ALBANIAN TECH dhe New Media. Mirë se erdhët, mirëmëngjesi dhe si janë mëngjeset tuaja? Mirë si u gjetëm. Mirëmëngjesi. Mëngjesi është i qetë, i mirë. Vetëm një sqarim, ne nuk jemi njerëz teknologjik, edhe mbiemi Sheku. Ne kemi një panair teknologji. Po mirë, njerëz teknologjik kemi gjithë tani, duam për të prezantuar. Nis nga kjo. Ky epiteti. Normalisht gjithë brezi tani është brez teknologjie. Jemi mbledhur pikërisht sepse Future to Tech, është panairi për inovacion, teknologji dhe edukim që do të mbahet në Pallatin e Kongreseve në Tiranë nga data 21 deri 22 shtator. Çfarë do ndodhë tani? Çfarë do ndodhë? Eni, si do organizoj? Un jam një njerëz i pafajshëm i cili po dëgjoj radio në këtë moment. Jam në makinën time, jo shumë luksoze. Dhe dëgjoj këtë informacion. Datë 21 dhe 22 shtator ndodh një ngjarje shumë e rëndësishme e teknologjisë në Shqipëri. Për herë të parë kam përshtypjen ndodh një gjë e kësaj natyre këtij formati. Si do jetë tani? Pse duhet vi unë në këtë panajir? Unë jam dhe sipërmarrës, për shkak. Ja, se ta tregojmë ne ti. Do të pafajshmi. Ta thot tani ndaj mendjen një qytetar i zakonshëm apo qytetar i zakonshëm që sipërmarr gjëra. Të dyja i duam, të dyja. Laj enët për shkak, kjo sipërmarrja në shtëpi. Okej. Pse duhet vi në këtë panajir? Genti, së pari faleminderit që na krijuat këtë mundësi për të përcjell informacionin edhe për të bërë një ftesë kështu para panajirit. Për të gjithë qytetarët e thjeshtë, sipërmarrësit, studentët, nxënësit, nënat, të gjithë kategorisë që ja ruan kujdes, të bashkohen me ne ditën e njëjtë dhe të premte në datat 21 dhe 22 shtator në Pallatin e Kongreseve. Hyrja është falas me një regjistrim ala teknologji. Fillon datë 21 në mëngjes edhe ja ta mbaroj. E çepa. Panairi dhe je i padruar. Po bra. Panairi është i hapur nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 8 ose 20 të darkës për të dyja ditët. Në panair mund të vish për shumë arsye, Gent. Së pari janë rreth 70 kompani, diçka më shumë se 70 kompani, të cilët ekspozojnë produktet dhe shërbimet e tyre. Qoft software, qoft hardware, produkte teknologjike, logjikisht, dhe shërbime teknologjie, të lidhura me sektorë dhe industri të ndryshme, duke qenë se teknologjia është impakton çdo lloj sektori të mundshëm në ditët e sotme. Dhe këtu të gjithë qytetarët, të gjithë vizitorët kanë mundësi që përveç se të njohin nga afër këto kompani, të takojnë këta drejtuesit lider në treg, gjithashtu të jenë pjesë edhe shumë aktiviteteve që do të organizohen gjatë të dy ditëve të panajirit. Okej. Kur them aktiviteti, referohem workshopeve, paneleve diskutimit, lojrave, ofertave të ndryshme. Pra jo vetëm ekspozim. Absolutisht, edhe prezantimit të disa produkteve të cilat janë jo vetëm fjala e fundit të teknologjisë, por që po prezantohen për të parën panajir në zona të caktuara. Panajiri përbohet nga një zonë ekspozimi, siç thash, me shumë ekspozues që janë kompani të ndryshme, një zonë eventesh ku do të ndodhin gjithë këto workshope, panele diskutimi etj etj, një demo zone ku do të ndodhin prezantime, pra është multidimensional nga pikpamja e asaj çfarë ofrohet dhe nuk ka vizitor që mund të vijë të mbetet pa patur një aktivitet saktuar ku ai realisht mund të ndihet mirë. Kryesisht janë ata entuziastët e teknologjisë aty atë cilët ne drejtohemi, ata cilët vërtet nuk mund të kenë lidhje direkte me teknologjinë, por e duan teknologjinë, i duan ndryshimet e reja, prurjet e reja. Super. Ndërkohë Gert, sa e vështirë është në radhë parë si do të funksionojë situata e workshopeve? Pra, çdo njeri që është interesuar për këtë lloj nismash dhe këtë lloj aktivitete, si do të funksionojnë workshopet specifikisht dhe në përgjithësi sa e vështirë ishte organizimi i gjithë kësaj ngjarje? Për pjesën e vështirësisë, unë besoj që do të kemi mundësi ta themi mbas, sepse jemi shumë të jemi me adrenalin tani dhe nuk e ndjejmë ende dhe jemi të gjithë duke punuar për ta bërë të mundur. Është një aktivitet që ne e sollëm sepse kishim nevojë që teknologjia të merrte vendin që i takon, dhe të merrte atë skenën ku një herë në vit të mblidhen të gjithë bizneset dhe njerëz që
e përqafojnë teknologjinë dhe e prodhojnë teknologjinë, pra jo vetëm përdorusit, sepse të gjithë jemi përdorus, po kush e prodhon, kush e ndërton, kush zhvillon mbi atë bazat teknologjike ofron zgjidhje për njerëzit, ne thamë të sillim me një vend. Duke sillur me një vend i japim mundësinë që këta njerëz të prezantohen, tregojnë produktet, të kuptojnë më mirë se cilat janë ato produkte që i afrohen njerëzve, se si ja bëjnë jetën më të mirë dhe në të njëjtën kohë to biznesit të shohin se si mund të bashkëveprojnë me njëri tjetrin. Pra është një ambient i madh ku prezantojmë, flasim dhe japim zë biznesit. Kryesisht është event biznesi, okay. Pavarësisht se është i hapur për gjithë, sepse të gjithë kemi nevojë të kuptojmë më tepër se cilat janë bizneset që ne ofrojmë të shërbime. Por nga ana e biznesit është shumë e rëndësishme sepse të jesh aty do të thotë që të kesh kontakte me kompanitë më në zënë vend, të shohësh se si prodhohet teknologjia, të shohësh hapësirat e punësimit që ata ofrojnë, të shohësh mundësitë e reja dhe të kuptosh realisht se kush janë ata njerëz që janë mbrapa kësaj teknologjie që punon për të na e bërë jetën e më të mirë. Janë kryesisht shqiptare këto kompanitë? Atëherë, ky është viti i parë. Ambicjet tona nuk janë të jetë një panair i vetëm lokal apo vendor, por duke qenë se Tirana po merr një rol shumë të rëndësishëm për sa i përket teknologjisë, investimeve, turizmit, dhe Shqipëria në tërsi. Me Tiranën. E me radhë. Dhe pikërisht për të, falenderoj pak. Unë e besoj që teknologjia është nga ato shtyllat, vazhdim të Tiranës, shtyllat agribiznesin dhe turizmin bashkë me teknologjinë bën ato shtyllat e zhvillimit ekonomik. Ndërkohë që turizmi po e shohim që po bën një bum, ndërkohë që shohim nga ana tjetër që edhe bizneset agro janë duke zhvilluar në panajret tjera, edhe teknologjisi takon ky vend. Okay. Në këtë drejtim ne duhet të kuptojmë se çfarë do ndodhi aty duke qenë prezant. Dhe agenda është shumë full, është shumë e ngarkuar, është shumë e bukur. Kemi dy skena, siç e tha dhe Enejda. Njëra është zona e eventeve, ku do ketë evente të nivelit të rëndësishëm, siç do të jetë për herë të parë një forum Business Leaders Talk, i cili është i organizuar në dy panele, ku liderët bizneseve më të rëndësishëm vend flasin dhe diskutojnë bashkë me aktorë tjerë të rëndësishëm se si do jetë e tashmja dhe si do jetë e ardhmja e zhvillimeve teknologjike në vend. Dhe pastaj më vonë do të kemi një demo zone, një ambient ku do të demonstrohet. A që do të bëhet si thua një mini eksperiment tjetër, i funksionit të të gjithë aktorët e panajrit përveç stendave të veta mund të kenë këtë demo zone ku do të flasin, do të prezantojnë produkte, shërbime live reale dhe në këtë moment do jenë mundësi të kuptojnë realisht se si mund të përdoren produkte specifike. Të mos studentët që janë shumë të interesuar, të vendosin nëse duan tabletë shërbim ose jo. Ndërkohë do se ta provojnë se ose thjesht po. Ta shohësh, pastaj prandaj është demo, prandaj është demo. Mua më intereson fakti që teksa lexoja dhe kujt ti drejtohet, thotë edhe shkolla profesionale, universitete, kurse profesionale dhe kështu me radhë. Pra, e ardhmja është tek rinia, pra rinia është shumë e apasionuar ndaj teknologjisë, jo vetëm ata që ndoshta e kanë prekur më pak, por sa vëmendje po jepet rinisë dhe teknologjisë në këtë panajir? Rinia në fakt Evi nuk është e interesuar pas teknologjisë. Rinia nuk jeton dot pa teknologjinë dhe nuk e ka teknologjinë dhe shefin. Jo në fakt jo vetëm për shef, flasim jeta është e kushtozuar sot nga teknologjia. Ndoshta brezat të tjerë mund edhe ta refuzojnë në një moment caktuar teknologjinë. Këta të rinj nuk e refuzojnë dot fare, e përqafojnë, e duan dhe bëjnë mirë që e duan sepse në fund ditës kjo është e ardhmja. Kështu që panairi përveç pjesës së B2B-s që e ka domenin e vet, siç e tha edhe fjala kryesore, siç e tha edhe Gerti, ofron mundësi shumë të mira informimi, prezantimi për këtë audiencë, për të rinjt. Dhe kur them të rinjt, them qoftë edhe ata fëmijët, të cilët janë në këto kurse të robotikës, se ka shumë kurse të tilla që vijnë do sillin ato robotët aty në panajir që eksakt me edhe për fëmijët është, po, absolutisht. Shiko, Iceberg Exhibitions bën panajiret në disa sektor. Ajo çfarë bëjmë zakonisht është udhtojmë dhe jashtë, shohim te panajiret e tjera që janë ku diun në edicionin 120, po. Që kanë traditë. Eksakt. Dhe ne shikojmë që në panajir shkojnë nga klasa e parë sepse rriten me konceptin e networking, të njohësh njerëzit nga afër, të t'jepen mundësi, të pitchësh veten, sepse panajër mund të shkosh për arsye ndryshme, jo vetëm për të informuar. Qoftë edhe për kondicionimin, për freskun, jo, ka edhe njerëz që shkojnë për freskun. Mund të kalosh një ditë edhe kjo, ndoshta nuk e kisha menduar, por pishi kafe. Por gjithsesi, për të marrë mundësi të ndryshme dhe prandaj dhe në këtë panajër mund të them është i vetmi, ndryshe nga tematika të tjera siç është energjia,
siç është turizmi etj, që ka ka një hapësirë të mirë për të gjitha moshat, për të gjithë profesionet, për të gjithë ata që realisht janë të apasionuar pas teknologjisë edhe shërbimit. Do të shërbejë edhe si një proces kultivimi i brezit absolutisht, sepse informim, bëj... ndërgjegjësim, mundësi për të eksploruar tregun e punës, është e thash multidimensional, absolutisht. Demot edhe workshop-et. Dhe do të shtoja edhe një gjë, pavarësisht se është edicioni i parë dhe që siç e tha Gerti, janë dominojnë kompanitë shqiptare dhe nuk është ky qëllimi për të ardhmen. Prapë edhe në këtë edicion të parë na kanë besuar kompani nga Izraeli, janë 6 kompani nga Izraeli që kanë ardhur, nga Kosova, Maqedonia, Greqia, kështu që pavarësisht se është një përfaqësi në numër e vogël, realisht nga ajo çfarë ne synojmë, në edicion të parë nuk është pak të të besojnë, të të besojnë kompani. Dhe duke qenë se organizatorët janë Iceberg Exhibitions dhe pjesë e agjensisë Iceberg Communication që nga viti 1999 dhe nga Albania Tech si një platformë dedikuar për aktorët kryesor të ekosistemit, bashkimit dhe aktivizimin e tyre. Pra ju të dy keni bërë një bombë teknologjike. Të përmendim edhe një herë data, atëherë 21 dhe 22 shtator tek Pallati i Kongreseve, për ata që nuk e dinë është përballë presidencës, pyesni kush presidenti. Dhe gjeni me njëherë. Do shta pysni ku është pati presidencës, se do përba pati kongresës. është përbri lulishtes, nuk e ditë që edhe. Dy ditë plot teknologji, workshope dhe pa fund network, kush është interesuar, hyrja është falas, dhe urojmë që të kesë sa më shumë pjesëmarrje. Falas po me regjistrim. A duhet një ka një link ku mund të regjistrohen? futuretotech.al. futuretotech.al. Për të shkonin regjistroni dhe mund bëheni pjesë e panairit lehtësisht. Ju falenderojmë shumë, urojmë që panairi të jetë sa më interesante dhe të vazhdojë të ketë një jetëgjatësi sa më të madhe dhe të ketë sa më shumë prurje dhe njerëz që të jenë pjesë e panairit dhe të vinë dhe të na tregojnë historira në lidhje me demot edhe me workshopet. Faleminderit shumë dhe suksese. Faleminderit ju. Ne shkëputemi për pak minuta publicitet, rikthehemi pas pak.